Mbeti të ngurta urbane të hedhura në segmentin rrugor që të çon drejt portit të karburanteve në Porto Romano janë shtuar me ritme të larta. Televizioni Adranet vion të rrisje në fokus këtë problematik. Shumë nga shtëpitë e ndërtuara pranë kësaj rruge përballen çdo ditë me frikën se papastërtitë sa vijnë në shtohen. Por nuk është vetëm kjo. Depozitimi i tyre këtu si rrezikun e ndotjes së mjedisit, ashtu dhe rrezikun ndaj shëndetit të njerëzve. Mbetit janë të ndryshme. Ndërkohë që vendi ku ato hidhen nuk është i përshtatshëm për izolimin e tyre. Si ndërtuesit, ashtu dhe banorët përdorin territoret anës rrugëve për të hedhur aty mbetjen nga më të ndryshmet. Largimi dhe depozitimi i mbetjeve inerte në vendin e caktuar është detyrim ligjor i atyre që prodhojnë këto mbetje dhe kuptohet kjo kushton burime financiare. Për këtë arsye, ata gjejnë rrugën më të shkurtër duke hedhur anës kësaj rruge, që me sa duket është larg syrit të autoriteteve vendore. Menaxhimi i mbetjeve nga autoritetet vendore në Durrës, pavarësisht sodimeve të shumta që janë ndërmarrë, vijon të mbetet një problem të cilit zgjidhja i mungon.